Ministri I punëve të jashtme të Serbisë Marko Djuric tha se masat dhe lëvizjet e prezantuara nga presidenti serb Aleksandar Vučić janë fjalë për fjalë fillimi I një epoke të re në luftën për të drejtat e serbëve në Kosovë dhe për mbijetesën e dialogut. Sipas tij, prej 2 vitesh Albin Kurti e ka eliminuar plotësisht dialogun si metodë për ruajtjen e situatës në teren, të paktën në një nivel normal. Ai paralajmëroi intensifikimin e fushatës diplomatike në bashkësinë ndërkombëtare. Dhe shtoj se presidenti Vučić do ketë edhe një sër takimesh gjatë qëndrimit të tij në New York këtë javë. Djuric përsëriti se ajo që kërkon Serbia nuk është asgjë që shkon përtej fushëveprimit të së drejtës dhe marrëdhënieve ndërkombëtare, por se ajo nuk dëshiron që dikush ta përkthejë atë të etur përtej ujit. Kur ne kërkojmë zgjedhje të lira në veri, nuk mund të heshtim dhe të pretendojmë se është normale që komunat ku jetojnë 97% të serbëve udhëhiqen nga shqiptarët me 0.03% të mbështetjes, dhe se këto janë këngulje legjitime. Albin Kurti nuk e respekton as kushtetutën e ti, e cila garanton se ai duhet ketë serb në pozita kyçe në qeveri, sepse nuk po bën gjë tjetër, veç po e mëron kukulla, deklaroi Djuric. Qëllimi I Serbisë ai është të mbrojë serbët në Kosovë, në një kohë të vështirë të turbulencave të paprecedenta gjeopolitike.